Mund, nëse flasim, të diskriminimin direkt, do me thonë, kemi bajagi shumë do shembola cilat janë ndollë edhe kohën e fundit. Duhet të përmendëm edhe rastin në edukim që kemi pas në pejë në shkollën kër u festuar me të labetare. Tani kemi shumë rastet përdishmë kur autobusat nuk nalën për komuniteteve që i dalojnë gjyrat ose paragjykimet cilat kanë për komunitetit. Tani ka rastet të ndryshme si për shambull që jo ndollë edhe në Pej, në Prizren, kur nuk janë shërbu, du me thonë, komunitetit me një restoran, ose që kemi pas rastin në një qendrë trektare në Prizren, kur është gjithashtu në shuzu edhe dhunat fizike, përshkak që vetëm që janë konë pjestar të komuniteteve pakicë. Shtu që, me thonë, ka bajagi do rastet diskriminimit, tani duhet të tregojmë edhe a është institucionat të punu në këtë drejtim, me thonë, mundim me treguar që kanë filluar, duhet të përmendëm edhe një shembull mirë, që tash vitin e kaluar, du me thonë, me ndim të organizatave, si që në organizatave jonë, të tërde zonë dhe tjera, me thonë, e kanë lansuar një platformë për herën e parë në Kosovë për raportimit e rastave diskriminime. Kjo platformë është mashtë të shembulin në region, që deri me tani, du me thonë, ka egzistu një farë dozët e frigis për me raportu të rastet. Se? Me thonë, kjo është faktikisht, si pas me në kjo është mendim jem, personal, me thonë, komunitetet Romash Kelgjiptare, me thonë, nuk kanë posë, nuk kanë një atë sigurin për me raportu të rastet, përshkak se ka ndollë shumë herë kërë raportur në rastet që, du me thonë, a i raportur si, du me thonë, u balafaqu tani me problemet, shumët malë. Edhe, kjo platforma tani kryon një përhapsiren që ata anonim mundet me raportu të rastet, nëse ndollë të rastet e diskriminimit. Me ndonë njësja të informuar komuniteti për këtë? Oshtë të punuar në këtë drejtim, edhe qeveria oshtë të punuar në këtë drejtim, masi, du me thonë, përgjecë për këtë platformën është zyrat e për qeverijës të mirë, zyrat kriministrit, edhe, du me thonë, oshtë për në me marrë një seriosisht kjo platforma, edhe oshtë mirë që, du me thonë, nuk oshtë vetëm një platforma që dhe të mundet të raportojnë rasta, po janë lidhën direkt me departamentet përkatëse që të marot me rastet direkt edhe të analizojnë rastet. Më thonë, diri me tani ka inzistu me në disa vendet platformat e njajshme në shtetet e tjera, po du me thonë vetëm si databazat që mundet me grumbullu të rastet. Po, me thonë këto, që tash për moment është për të mirë që me thonë punojt edhe për moment si pas informatet e fundit që të kemi 14 rastave që janë raportuar edhe janë marë e minjerë në analizimit e rastave. Apo ka efekt, apo mirën masa ndaj këtyne rastave? Kjo është që i tregovë është e re, alo është në proces analizimit e rastave. Të vjetit nështë sërzgjate në rastave? Vorët prej peshës e rastit edhe qështu që po si pas informatave fundit është e një sistem mirë, cilit është menduar që të rastit, kur raportohet, shkojt dherin të fund, dherin të, në me thonë, përfundimit të rastit edhe gjedhjes e problemet. Shtu që, dojtë të tregojmë që egziston edhe përparimit, edhe që ka filluar të punohet në këtë drejtim, po nëse flasëmi për nevojat në shumë të madhe. Unë veqë përmendo disat pak problemat